Numri i personave të infektuar nga koronavirusi në komunën e Uçinit ka shkuar në 5, ndërkaq situatën shëndetësore epidemiologjike drejtori i shtëpisë së shëndetit Pavle Marnikoviç e vlersoi të mirë, duke e arsytuar me faktin se nuk ka më raste pozitive në COVID-19 dhe mosat të cilat i kanë marrë kanë rezultuar negativ. Sipas Marnikoviç, masat të cilat janë ndërmarrë me kohë kanë treguar rezultat, por akoma duhet të jemi shumë të kujdesshëm dhe të përmbahemi rregullave të cilat janë në fuqi që të mbrohemi nga ky virus që ka zaptuar rruzullin toksor. Ëh sipas zgjasave, situata epidemiologjike në komunën e Ulçinit është e mirë për momentin, për arsye se nuk kemi shtesë të pacientave, ose nuk kemi prej të testuarve nuk kemi ma pozitiv pacienta për momentin. Edhe testumit dje, dy që kena testu, janë e, negativ, ashtu që ajo është një gjahë mirë. E dyta, edhe sa të kemi beba testime, ata testet kanë me qenë gati, santë sa në të dikun vonë, edhe kemi me dita ka ma dhe një kontakte. Mjeku epidemiolog e vlerëson se duhet apo jo të bëhet testimi pacientëve që shfaqin simptome. Analizat bëhen në përshtëpia duke respektuar rrepsisht masat mbrojtëse nga COVID-19 shprejtaj. Nëse rezultati delë pozitiv, e gjithë familja është e obliguar të izolohet. Ka kriteriume, kriteriumet i ban uh, mjeku epidemiolog, kriteriumet i ka të shkru mjeku epidemiolog, i dhe ju përmbahet kriteriume dhe mjeku epidemiolog e vlerëson a duhet të bëhet testimi, a zotë të bëhet testimi. Nëse testimi duhet të bëhet, ekipi, epidemiologu, tekniku dhe shoferi shkojnë në shpi të pacientit, normal, komplet të veshur me maska me krejt pa isjen që duhet, edhe me mbrojtje, edhe e bajnë i marrin strishat, ase brisat, edhe i transportojmë deri në Podgoricu. Sa është numëri të infektuarve, plasin për komunën e uqinit? me koronavirus. E, ne si, ne si, e, epidemi, e si, shtepi e shëndetit dhe epidemiologu i shtepi shëndetit, ase teste që kemi ba na, ne kemi prej nesh 4 pozitiv në koronavirus prej komunet të ulqinit, e sa di unë, si mas dhanëm, kemi edhe një pacient prej ansë që është në spitalin e tivarit momentalisht në gjendje sa di unë të mirë, që është pozitiv, po testin se kime bëna, po e pa bëa spitalit të varit. Kur janë pytje këto persona, sa janë në bikqyrje, apo në izolim familjet e tyre, pra ato që dëshot që kanë pas një lidje të ngush direkte me personin e infektuar? Komplet të izolume, atë hmm. moment që na dim që dikush është pozitiv, atë moment të izolohet kretë familja edhe faliminerës për kretë pacientëve dhe për i populatës që të përmbajt të gjitha regulave që i kalon shteti dhe institutit për shëndetin publik, edhe gjitha këta masa janë shumë, shumë të nëpru efekt mirë se shmangevi kontakteve, a populata si që shikni ishtë në shumicën e rastëve, më së thamë, se sigurisht që i ka belja e lëllëshime dhe kunë, mund në nga me kena dhe matë mirë, por jam të më përbajkë. Po sa që ta që janë, e, që kanë në familje dhe kënë që ishtë pozitiv në koronavirus. Se i cili pacient që ishtë në në bikëqyrje, ishtë i detyrum dy herë në ditë minimal me ju lejmru epidemiologu tonë. Cili mërë shënimet, a ka dhe infarë simptome, s'ka simptome, a ishtë mirë, ka kolitje, s'ka kolitje, ka, ka temperaturë, ka shtirësime marë frimë, edhe si pas dhanave, epidemiologu, e, e bje vendimin qka si duhet të më vepru më atë pacient. A do të ajmë shiku prej doktorit, prej mjekut, a mjekut zjelur, a do të me ishku dikosh në vizit shtepjake, a duhet ajmë transportu në spital, konkretisht në spital të varit për moment. Stafi mjekësor në shtëpinë e shëndetit është në shërbim të qytetarve, por pacientët munden për mes telefonit të marin këshilla nga mjeku i zjedhur, për të shmangur shkuarjen në këte institucion, në këte mënyrë rruen bejten, por edhe të tjerët. Mjetë nuk ka bol kur. Me gjitha i kemi të sigurum shumë gjera prej mjetëve mbrojtese, edhe ende kemi mjetë mbrojtese, edhe posa qërisht, posa qërisht të vjenë në konsiderim kur dikush uh, shkon në shtepia me marë strishat, si ishte epidemiologu, uh, shoferet që uh, transportojnë pacientet që janë eventualisht pozitiv asë në dyshim, atë janë të mbrojtun me mjetet më të mirat që i kemi, me maskat më të mirat që i kemi, që i kemi ende. Qëka i tokon stafit, edhe ata janë të dukum që të shmangëve kontakteve, edhe i kanë maskat, normal i kanë gjitha si që shihni kur hyni në shtëpin e shëndetit. Regulli eshtë ata që ka munohen a me zbatu e pacientet duhet me në që sa hyn pacientat në shtëpi të shëndetit, ata që vinë në shtëpi të shëndetit, se si që dini e, kemi e, informu i kemi informu pacientet qytetarët, që nuk është mirë marë në shtëpi të shëndetit pa një nivoj, nevoj të madhe. Në me thamë të sejtë cili mjek e ka në sajtin tonë e ka numre në telefonit se i cili pacient du mundet me kontaktu edhe duhet me kontaktu mjeku në zgjedhur që ajme i dhanë të lanë nërë, që duhet me ba, duhet me arës, duhet me duhet me akryp e, terapin për mbi e, telefon, që i duhet ati mjeku ja terapina, i është kruun terapin, a i shkone e mërë në barnatore terapin, s'ka në vojman, bë me për shtepit shëndetit edhe në me pas kontakt. Ai që i vjen në shtepit shëndetit, ishtë i detyrum që të lejmërohet në shalterin e parë majtas, si që dini, dhe, dhe që ka shkru më derë. Motrat janë e para gjatë që ka ishtë përmenim të emë që mirë që janë masë gjamit, normal, edhe ata e marrin një anket epidemiologikët shkurt, a i sana duhet ne që me ditë, a ke, kemi e, dhe një farë reziku, ose a i shtë a i pacient që ka temperaturë, që ka kodhitje, që ka dhe një probleme, diqka, nëse eksistojnë ata, ata simptome, atëherë na e qojmë një zolimë, në ordinancë majtës me njëherë, edhe aja të rrinë edhe pretë mjeku në vetë zjedhën me armë i kontrolu. Mjeku i zjedhër aty e kontrolën, nëse duhet vjen e dhe aty, nëse duhet eventualisht shohim a duhet edhe eventualisht diçka tjetër, nëse duhet me shku në laboratori, nëse duhet me barën geni në mushknive, e tjera, et tjera. Më thanë, ashtu funksionarë normal, edhe dezinfekimi i durve, keni pa se qështë, do më thanë, ishtë i deterum se Të që të bajnë dezinfektimin edhe ju lutem pacientëve që kur hynë shtëpi që në të izbatojnë regullat që i kena pruse. Në nuk mujmë tash, me lanë një moment, nuk mujmë me nga mas pacienteve kush do me hynë shtëpi në detit, për ju lutem pacientëve që të izbatojnë ata që ka kena më dhe që ka ishë mirë për ne edhe për pacienteve vetë. A shë një qadrë e cilë e shën para të të redit dhe këtu për para? Ku ndodhët e qadrë? Qadrë e shtë para emergjensës. Qadrë hmm. ka qenë për emergjensë, ë si zakonisht do të më na çadër do të më kenë edhe doktorat të shtëpisë shëndetit nëse ka më pas nevojë. Ai është vetëm për triazh nëse ka më pas nevojë. Ende nuk përdorohet sadiun, por nëse ka më pas nevojë normalisht kemi përdorur. Në këto ditë të vështira, ka dhe gratë të të cilat në mënyrë vullnetare qepin maskat për bluzat e bardha, por edhe për të gjitha to që janë në kryet të detyres, me këtë rast, Marnikovic është shumë mirë Dezinfektimi i objektit bëhet dy herë në dit është po, e shprejt aj. Po, dezinfektimi i krejt objektit bëhet dy herë në dit minimum, minimum dy herë në dit, e, normal e banë shërbimi epidemiologik i shtepis shëtetit, edhe do me than masë se marahet në dytë, edhe në fillim në fillim të ndrimit parë, bëhet dezinfektimi i krejt objekt me mm -hmm. me mjetët dezinfektuse falenderoj veterinum edhe doktor Gjemar Ravjen që sot nga ka ba dezinfektimit e krejt objektit me një preparat tjetër që ne nuk e bajmë, ne e bajmë me të mjetë tjera. Falenderoj zonjen Mira Borovic për luraten e në qine pasat maskave të qepura. Edhe falenderoj edhe komunën, sekretari komunës ne i ka siguru në qine maskat të qepura prej e, donacionit, ashtu që janë diçka që ne në vinë në punën e përdiqme. Ilusë qytetarët që ti mahen regullave që i ka shtë që i ka dhan Këshilli Nacional e, dhe Instituti i Shëndetit Publik. Për ditë për ditë në televizion edhe në e, mjetet e media të tjera i kemi të gjitha çka do të bëjmë edhe vetëm do të me, me ju përmbajt atyre e, masave. edhe masave normal që sa më shumë të shmangeve shmangëra kontakteve se ajo është mënyra më mira për mbrojtje, Normal higjiena e mos flas të tjera. ë ju lutem qytetarëve që të rrinë në shtëpi at vetë sa më shumë mos dalin për jashtë pa pas nevojë të madhe. ë çka do që duhet për i shtëpisë shëndetit, shtëpia shëndetit funksionon njësoj si ka funksionuar, domethënë këtu jena për pacienta si përpara, vetëm se është mirë edhe për pacienta vetë normal edhe për ne që ti rregullojmë këto gjëra në mënyrë tjetër e jo si përpara, më atë për me telefon të konsultohena e kush do që i ka nevojë për shëndetin e shëndetit, mundet të marrë në çdo kohë ku ne jemi këtu edhe të marre edhe, edhe me i marrë gjitha që ka duhet, edhe me i bëtë gjitha që ka duhet me i bëtë që ka kemi pas dhe rritash edhe që ka kemi pas. Marnikoviq, apelon të këtë gjithë qytetarët që të shmangen daljeve dhe lëvizjeve pa nevoj, të respektojnë distancën sociale, të mbajnë pastërti dhe të kenë durim. Në këtë mënyrë, më lehtë do ta luftojnë dhe do të, të dalim nga kjo situatë e izolimit nga Covid-19.